Shikues nderuar, do të zhvendosemi në hapësirën e intervistës, do të diskutojmë në fakt për politikën në Kosovë, që duket se me një triumf në zgjedhje nga ana e Albin Kurtit dhe lëvizjes Vetëvendosje do të ketë një interaktivitet më të lartë mes Tiranës dhe Prishtinës, le të shpresojmë për mirë, por mos përjashtojmë ndoshta edhe polemikat e mundshme. Është bashkuar me mua në studio kryetari i Bordit Qendrës lëvizjes Vetëvendosje në Tiranë, Enis Sulstarova. Përshëndetje, faleminderit që në studio. Sot Albin Kurti dhe lëvizja Vetëvendosje do të festojnë në Tiranë fitoren e zgjedhjeve të parakohshme në Kosovë. Diçka që është e paprecedent. Përse është marrë ky vendim? Qendra në Shqipëri ka kontribuar në fushatën që u zhvillua në Kosovë. Ne jemi pjesë e lëvizjes, edhe pse jemi në mënyrë autonome të organizuar në Shqipëri. Sikur se dini, Albin Kurti ishte i ftuar para disa javësh në një tubim me qytetarët e Shqipërisë. Dhe ai tubim mund të themi që ishte fillimi i fushatës edhe në Kosovë. Kështu që është mos e natyrshme që pas festimit të fitores në Prishtinë, ta kemi të ftuar zotin Albin Kurti si të ftuar nderi në festimin që ne si qendër bëjmë në Shqipëri. Beson se fitore i të shqiptarëve, vetëm me Kosovës. Beson se mund të ketë polemika, unë e përmenda pak në tezën hapse, nuk është se kanë munguar dhe përplasjet në distancë me zotit Kurti dhe kryeministrit Rama të paktën. Nuk besoj se për këtë rast ka polemika. Kjo është një aktivitet që bën Qendra dhe ai është ftuar nderi. Edhe ndërsa për më tej, sigurisht që unë kam shpresën që zoti Albin Kurti dhe zoti Rama të bashkëpunojnë si kryeministra të dy vendeve shqiptare, por sigurisht që ka dhe vende për kritika, ka dhe vende për polemika se tha dhe ju. Për shembull, ne jemi shumë kritik për sa përket takimit që zhvillua në Nish, në Novi Sad, më falni të Serbisë, që quajt me shumë pompozitet minishengeni. Tani, sikur se u pa minishengeni, u ndoq nga dështimi i Shqipërisë për të marrë status në vendin kandidat në BE. Pra këto nisma që duke sikur pompohen me shumë fanfar, po nuk kanë përmbajtje, ose kanë përmbajtje të dëmshme për shqiptarët, duhet të marrin fund. Tirana dhe Prishtina duhet të koordinojnë bashkëpunimin e tyre rajonal dhe me gjërë. Mirë, të marrim dhe mundësin tjetër. Mund sjell zoti Kurti një energji të re në raportet mes Tiranës dhe Prishtinës, duke qenë se bashkimi kombëtar është dhe pjesë e agjendës politike të lëvizjes Vetëvendosje. Të paktën është statut. Padyshim, neve e kemi këtë një projekt afatgjat dhe do punojmë hapasapi për ta realizuar. Për mandatën e parë të qeverisës, unë kam me besimin që lëvizja Vetëvendosje në udhëheqjet e qeverisë në Kosovë, se tha dhe ju, do ushtroj një lloj presioni pozitiv, që ato 50 marrëveshje që janë nënshkruar në çdo vendeve të zbatohen plotësisht. Dhe marrëveshjet e reja të nënshkruhen dhe të shkohet dora dorës drejt integrimeve të dy vendeve në shumë fusha. Ju më pat kishte lajmin e Kofë Industrisë për tregun e bashkët të dy vendeve që nuk krijohet. Dhe sigurisht që kjo është diçka shqetësuese. Ne jemi shumë në favor të krijimit të këtij tregu të bashkët Shqipëri-Kosovë. Përpara se të krijohet ky minishengeni i shkëmbimeve ballkanike. Ndërkaq, mendon se do të vazhdojë tradita e mbledhjeve ndërqeveritare? Vetëvendosja është shprehur me kritika, mund të vinë një dimension tjetër? Kritikat kanë qenë më shumë në aspektin, si sikur të thash më parë, të propagandës dhe jo të substancës, përmbajtjes. Takimet do vijojnë dhe besoj do jenë të frutshme dhe besoj që ato vendime që merren do të gjejnë më shumë zbatim. Të paktën nga ana e Prishtinës nuk kam pikë dyshimi që duke qenë krye zoti Albin Kurti, ato marrëveshje dy palëshe që nënshkruhen do të gjejnë zbatim plotësisht. Në një publikim të pak ditëve më parë, Qendra e lëvizjes Vetëvendosje në Tiranë është shprehur kundër, sikurse dhe ju e përmendët në nisjet bisedës, për idenë e një tregu të përbashkët ballkanik. Sipas ju, çfarë do të dëmtonte diçka e tillë? Po, neve nuk kemi kundër hapjes së tregjeve, por kur të jemi gati. Kur Shqipëria dhe Kosova, pasi të kenë krijuar tregun e tyre përbashkët, atëherë mund të shohim mundësi për të përfshirë në tregje më të gjëra rajonale. Plus kësaj, ne kemi përshtypjen që nuk bëhet fjalë thjesht për treg përbashkët, bëhet më shumë për një lloj rehabilitimi të Serbisë, një lloj dëshire e Serbisë për të qenë, po themi, si një lloj
violinë e parë në rajon, dhe kjo gjë nuk mund të ndodhë pa një lloj rehabilitimi, pa një lloj kërkimi falje ose pa një lloj normalizimit të Serbisë nga brenda, pa kërkuar falje për krimet që ka kryer, pa njohur Kosovën. Vetë mungesa e Kosovës në një minishengeni, siç e quajtën, është diçka që nuk duhet pranuar. Tirana dhe Prishtina duhet marrin pjesë së bashku në të tilla nisma. Kështu që për këtë arsye ne nuk jemi dakord. Gjithsesi, në rast se çdo gjë do të jetë sipas planit, kryeministri i ardhshëm i mundshëm zoti Kurti, për të mos bërë edhe parashikimin e së ardhmes, do të jetë me një vendim nga paraardhësi i tij në detyrë, zoti Haradinaj, që ka vendosur një taksë 100%. Gjithsesi, zoti Kurti në qendrimin e tij ka thënë se do të shfuqizojë këtë taksë dhe do të përgjigjet në mënyrë reciproke me vendimet e Serbisë. Çfarë nënkupton diçka e tillë? Sikurse e ka shpjeguar në disa intervista zoti Albin Kurti, reciprociteti i plot me Serbinë do thotë që Kosova të sjellët me Serbinë si një shtet sovran. Dhe çdo shkëmbim i dy anshëm do të mundsohet vetëm nëse Serbia një atributet e Kosovës shtet sovran. Bie fjalë, nëse Serbia nuk pranon që të njohë dokumentet doganore të Kosovës, që kanë si përsemën e Kosovës një shtet sovran, atëherë Kosova nuk do njohë si masë reciproke ato madhra që vinë nga Serbia. Sigurisht, për të mos krijuar dëme të konsumatorët dhe të ekonomia e Kosovës, kam përshtypjen që kjo masë do vi pas një përgatitje serioze të Kosovës për të përballuar një lloj, po themi, ndërveprim, një lloj përgjigje nga Serbisë. Deri në atë moment kam përshtypjen që taksa do jetë në rend të ditës. Çfarë po ndodh aktualisht me situatën post-zgjedhore në Kosovë? Ka një parashikim ose një projekcion ndoshta se kur mund të përfundojë edhe çertifikimi i votave të mbetura. Edhe në raportet mes lëvizjes Vetëvendosje dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës ka patur negociata në nivel ekspertësh. Deri ku kanë mbritur ato? Në dijenin time, këto negociata janë duke vijuar, por ne kemi qenë si lëvizje, kemi qenë shumë të hapur për diskutuar për negociata, por nga ana e LTK-s ka pasur disa po themi, jo pengesa, po disa vonesa për sa përket nisjes së tyre. Tani që dhe rezultati nga Qeveria e Kosovës po duket se do shpalldet formalisht, rezultati përfundimtar i këtyre zgjedhjeve, nuk duket me asnjë pengesë që edhe LTK-ja të ulet në natyrë. Ka qenë mungesa e rezultatit ajo që po pengon nga LTK-s kështu është thënë që të presim të përfundojë rezultati, dhe më pas mund të negociohet. Unë kam përshtypjen që do krijohet shumë shpejt qeveria, pasi këtë gjë e kërkon dhe Kosova, edhe opinioni publik atje, dhe besoj që gjithçka do shkojë sipas aty procedurave të normale, sipas afateve që tashmë që dihen. Pra fillimisht do konstituohet parlamenti, dhe pas do kalohet te formimi i qeverisë. Ndërkaq, Vetëvendosje dhe LDK, partia e themeluar nga presidenti i ndjer Rugova, duhet thënë se kanë ideologji të ndryshme. A është e vështirë në qasjen tuaj që këto dy platforma ndryshme politike të dalin me një linjë të vetme? Unë nuk di që asnjëra nga të dy subjektet të ketë vënë, po themi, ta ketë vënë në dyshim këtë gjë. Kam përshtypjen të dyja këto parti do të ulen në tyrezë për të gjetur të përbashkat programore. Në vija të trashë nuk mendoj që ka dallime për sa përket dy qëllimeve kryesore, që është çkapja e shtetit nga paraardhësit në pushtet dhe nga krimi organizuar në bashkëpunim me qeverisën paraardhëse, dhe së dyti zhvillimi i Kosovës, zhvillimi ekonomik dhe shoqëror i Kosovës. Kështu që mendoj të dyja këto subjekte, duke njohur programet njëra tjetrës, do gjejnë një lloj simbioze të tyre. Nuk është hera parë që ndodhin që në koalicion në Evropë vijnë parti nga piknisje ideologjike të ndryshme. Kështu që nuk besoj se do ketë një problem për ta zgjedhur. Ndërkaq partitë tjera mund t'i bashkohen këtij grupimi? Nuk e besoj se do ketë parti, mund të ketë individ ndoshta? Mund të ketë deputetë ndryshëm që mund t'i bashkangjiten në koalicion, ndërsa për sa përket partive të panit, që janë BE.Këto-ja dhe Aleancë për Ardhshëm e Kosovës, të dyja këto subjekte do mbeten jashtë.
Nisma mbetet jashtë parlamentit. Në kaq, çfarë pret të ndodhë me dialogun Kosovë-Serbi? Lëvizja Vetëvendosje ka patur një hardline në këtë aspekt, duke vendosur ndoshta dhe kushte të ashpra për Beogradin. Beson se do të rifillojë dialogu me pritshmëritë pozitive që janë shprehur nga zyrtarë të shumtë evropian edhe nga Shtetet e Bashkuara? Një rëndësishme të paktën për ne si shqiptarë është të mos niset dialogu me terma hardline, apo sepse normalisht ajo që ka thënë në Vetëvendosje është që dialogu të jetë në formë parimore. Pra të bazohet në parime, gjë që nuk ka ndodhur më herët. Pra nuk do të quajë hardline këto kërkesa sikurse është për shembull dëshpërblimi. Dakor, e tërheq pas, do të ketë kushte Vetëvendosje për këtë dialog? Po, çdo shtet, që Serbia, që Kosova, do paraqesin në dialog kërkesat e tyre. Vetëvendosje ka përgatitur tashmë një listë me kërkesa që do t'i paraqesë në emër të Kosovës, dhe këto janë legjitime. Kështu që nuk besoj se do ketë një problem në paraqitjen e këtyre kërkesave, dhe kam përshtypjen që për herë të parë, dhe kjo është për të përshëndetur, në këtë dialog Kosova do të përfaqësohet denjësisht. Nga zoti Albin Kurti dhe nga pikat që Albin Kurti dhe ekipi negociues do të ofrojnë në Tiranë. Të mos harrojmë që zoti Albin Kurti ka zotuar që ekipi negociues do përbëhet nga spektri i gjerë politike i Kosovës. Do ketë një dialog fillimisht në parlament të Kosovës, për vendosje një agenda, dhe në pas këtë agenda do shkohet në Bruksel për të vazhduar dialogu me Serbinë. Mendon se do t'i adresoheni gjykatës kushtetuese kur thoni se zoti Kurti do të udhëheqë dialogun? Kujtojmë që ky dialog deri në këtë momente është udhëhequr nga Thaçi me gjithë kritikat që janë bërë nga opozita. Gjykata kushtetuese e Kosovës e ka nxjerrur të palishëm tashmë kryesimin e dialogut nga presidenti. Dhe është shprehur që këtë dialog duhet ta kryesojë kryeministri. Kjo nuk ka asnjë lloj problemi për sa i përket drejtimit që Kurti do të japi dialogut. Dhe sikur ta udhëhiqte presidenti pa një konsensus parlamentar, dihet që nuk mund të shkojë shumë larg dialogu nga ana e Kosovës. Beson se duhet nxitohet për një marrëveshje, është folur për një vrull nga ndërkombëtarët. E shesi një lëvizje pozitive? Unë mendoj që pozitive që ndërkombëtarët janë të interesuar për të zgjidhur sa më shpejt problemet që kanë Serbia dhe Kosova me njëra tjetrën, më së shumti Serbia në fakt me Kosovën. Por në krahun tjetër, për ne si shqiptarë dhe Kosova si shtet intereson që nga dialogu të marrë atë që duhet të marrë. Atë që është, po themi, jo ndoshta finishi, po që është një lloj, është, po themi, gjëja më fillestare, njoja nga ana e Serbisë. Nuk mund të bësh dialog afatgjatë dhe të rvesh të lidhësh marrëdhënie bashkëpunimi dhe me kuptimi me një vend që nuk të njeh. Pra që në fillim dialogu ka nisur pak si mbrapsht për mendimin tim. Pra duhej fillimisht njoja, më pas dialogu. Gjithsesi, në këtë kushte kemi ne, s'paku kemi shpresën që dialogu do jetë, kemi besimin që dialogu do vjetë disa binar parimor. Çfarë nuk do të negociojë qeveria Kurti në këtë dialog? Çfarë përjashton nga lista që mund të ishte deri nëse mund ta themi me një fjalë, është sovraniteti. Që do thotë sovraniteti së pari territorial, pra nuk bëhet me fjalë për shkëmbim territorësh ose si quhet korrigjime territoriale apo korrigjime kufish. Dhe së dyti, po sovraniteti në vendimarrjen e brendshme të Kosovës. Nuk mund të negociohet që për shembull Zajednica, që tashmë ka rënë poshtë në gjykatën kushtetuese e Kosovës, por nuk mund të bëhet fjalë që territorit e Kosovës të mbeten, se thuash, me një lloj statusi legal, disi ambuik, ose të shkëputura nga qeverisja normale e Prishtinës. Në këtë aspekt mendoj kjo është diçka e panegociueshme. E qartë, por beson se marrëveshja mund të jetë e dhimbshme apo mund të ketë dhe mënyra të tjera për të gjetur zgjidhje? Këtë shprehje, me sa di unë, ka thënë presidenti Thaçi, duke i paraprirë idesë që mund të ketë shkëmbime territorësh. Nuk mund të jetë e dhimbshme, sepse tashmë Kosova ka provuar mjaft dhimbje. Pra, shumë veta janë vrarë, shumë 20.000 gra dhe vajzë janë përdhunuar, shumë pasuri janë shkatruar. Pra, dhimbje Kosova tashmë e ka kaluar, ose është në procesin e një lloj rehabilitimi që duhet të ndodhë vetëm nëse Serbia i njeh
dhe është përgjegjëse për atë që ajo ka bërë në Kosovë. Pra nuk mund të flasim më për marrëveshjet e dhimbshme. Kjo është terma, po themi, abuziv, që dhe ne si shqiptar duhet të heqim nga fjalori. Neve do nisim për të marrë atë që ka shajona në dialog, ajo që na takon. A është e qëndrueshme status quo-ja e Kosovës? Apo edhe Kosova është në presion me kohës? Jo, status quo-ja e Kosovë duhet të ndryshojë në mënyrë pozitive. Ne kemi parë që në qeveriset e tanishme, kjo status quo e ka çuar Kosovën një lloj degradimi të mëdhenj të qeverisjes, të ekonomisë dhe të pozicionit të saj ndërkombëtar. Në vend të njohjeve të reja kemi çnjoje të vendeve që ka njohur më parë. Dhe kjo duhet marrë fund. Kosova duhet të kthejë dinjiteti dhe të jetë një shtet normal në Ballkan, sikur vendet e tjera Ballkanit Perëndimor. Ndërkaq raportet me Shtetet e Bashkuara, Washingtoni ka caktuar 2 të deleguar special në Ballkan. Spari drejt për drejt me dialogun Kosovë-Serbisht do të jetë ambasadori Amerikan Gjermani, Richard Grenell, dhe Matthew Palmer që vjen si i deleguar për Ballkanin. Tregon kjo një vëmendje të shtuar? Është pozitive që SBA-t po interesohen për Ballkanin Perëndimor dhe është pozitive gjithashtu që ambasadori i SBA-s në Gjermani bëri një takim me zotin Kurti, në zyrtar të Vetëvendosjes, sapo mor vesh që ishte lëvizja e parë, që ishte forca e parë politike në zgjedhjet e parakohshme. Ka një arsye se pse të gjitha takimet e ambasadorit mbetën diskrete, pra nuk pati deklarata për mediat? Jo, pati deklarata. Lëvizja ka nxjerrë një deklaratë për mediat. Nuk e di për ambasadën amerikane në Kosovë nuk e kam ndjekur, por lëvizja e ka nxjerrë një deklaratë ku ka paraqitur të dyja këndvështrimet e dy palëve. Dhe si takimi i parë që është, mendoj që së thuash ishte një takim kordial dhe po themi takimi i parë fundja i zotit Albin Kurti me të dërguarin e posaçëm amerikan. Dha pritshmëri pozitive takimi? Po të shpjegoj që po. Ndërkaq, nëse Shtetet e Bashkuara shtojnë, si thuash, vëmendjen, duket si ka një zbehje nga Bashkimi Evropian, qofsha edhe i gabuar. Gjithsesi, përfaqësuesi i ri i lartë i Bashkimit Evropian për marrëdhëniet me jashtë, zoti Borrell, mund të mos e udhëheq vetë dialogun. Të paktën ka raportime të tilla që mund të rezultojnë edhe të pasakta. Do të ishte një humbje e madhe sikur dialogun ta udhëhiqte një deleguar i përfaqësuesit të lartë? Unë nuk kam në udhëtësi asaj çka po bën diplomacia evropiane për sa përket përgatitjes për të ndërmjetësuar dialogun Beograd-Prishtinë. Po unë mund të themi që BE-ja asnjëherë nuk do ta heqë vëmendjen e saj nga Ballkani, sepse duhet thënë që diplomacia e BE-s është në një pozitë të vështirë, jo për shkak të Ballkanit, por për shkak të Brexitit, i cili, si thua, po merr gjithë vëmendjen e Komisionit Evropian i instancave të tjera të BE-s. Nëse për sa përket përbërjes së ekipit ndërmjetësues në Bruksel, nuk mendoj që është në një shenjë negative në këtë aspekt. Mendoj që do ketë gjithmonë një lloj koordinimi SBA-BE për sa përket ndërmjetësimit dhe për sa përket procesit të dialogut. Sepse të dyja këto vende janë të dyja këto, pra qoftë BE-ja si amalgam vendesh, qoftë SBA-t, janë të interesuara që ky dialog të shkojë drejt një qasje pozitive, një përfundim pozitiv. Ndërkaq do flas dhe për 2 sfida që besoj se do të jenë të mëdha për zotin Kurti. Çështja e vizave. Kosova ka plotësuar të gjitha kushtet për të patur liberalizimin e vizave. Është zhgënjyese qëndrimi i Bashkimit Evropian? Është zhgënjyes sepse normalisht nuk realizua liberalizimin e vizave edhe me koston aq të rëndë që Kosova u desh të paguante shkëmbimin e territorit. Megjithatë, neve si lëvizje kemi thënë këtë gjë, jo shkëmbimi, po themi demarkacioni i gabuar malin e zi. Ne si lëvizje kemi thënë edhe më parë se do ndodhte demarkacioni, vendimi që morë për qeveria e zonë Haradinaj që nuk ka lidhje demarkacioni i gabuar malin e zi me liberalizimin e vizave. Liberalizimi i vizave do vi vetëm për të plotësohet kushti i luftimit kundër korrupsionit. Dhe ky kusht kam përshtypjen do plotësohet me qeverisjen e zotit Kurti. Ndërkaq ekonomia mbetet një sfidë për Kosovë. Ekonomia është sfida kryesore
më themi së bashku me çkapjen e shtetit nga strukturat kriminale. Ekonomia do jetë në fokus të qeverisë së ardhshme të Kosovës, të këtij koalicioni Vetëvendosje LDK, dhe Kurti ka shpërndarë disa ide interesante, qoftë për fshirjen e diasporës në zhvillimin e Kosovës, qoftë për krijimin e këtij fondi sovran, që do të japë një frymëmarrje ekonomisë, dhe tani është momenti që neve do shohim se sa këto ide do realizohen me sukses në vitet e ardhshme. Zoti Sulstarova, unë të falenderoj edhe një herë për intervistën. Faleminderit juve.